Një konflikt i cili ka zgjatur diku ke 10-15 minuta të përleshjes fizike, ku ka ndërhyrë pjesëtar pas pjesëtari për të arritur deri në 10 persona të përfshirë në këtë konflikt. Po ta shikoni ja dhe këto janë ambientet ku tregohet që gjithandej nëpër dysheme ka pjesë të hedhura, të mbetura, si gjaku, karriket, shishet apo sende të tjera. Një konflikt i cili pas 15 minutave të tij ka përfunduar deri në të shtënat e armëve të cilat kanë marrë jetën katër personave. Në fakt Arsen, këtu doja të ndalesha, kanë qenë pra dy pistoleta të tipit të tënë, mos gaboj, të gjetura në vendngjarje nga të dyja këto armë, është kryer qitje apo vetëm nga njëra prej tyre? Janë dy pistoleta të sekuestruar, të cilët ndoshta në komunikim tjetër mund